e più se dice che sta smetrando i livelli medesimi. Vendosja e një guri të fort në murin e ndërtesës historiografike të krainës së lumit të Vlorës në Labëri është themeli një historie të fort me rrëndër breza. Kraina e Labëris është e pasur me ngjarje dhe njerëz, me fatet dhe antifatet e tyre. Armeni është një ndër fshatrat që ka shenja të qytetërimit 3500 vjeçar. Ky fshat ka në brendësi të tij figura historike me kontribut kombëtar dhe adhetar. Në rrjetat e kohës, këto figura i dhanë emër historik Armenit. Një nga të veçantat e këtij fshati është qytetësa e Armenit, e cila ndodhet në një kodër në lindje të fshatit me lartësi 249 metra mbi nivelin e detit. Është një kodër e zhveshur me majë të sheshtë prej 2 hektarë. Ky pozicion e ka bërë qytetësën që banorët e lashtë aty të ndërtonin një kala për të mbrojtur nga armiqtë. Armeni është një ndër fshatrat me një histori të veçantë. Ai zë një vend të rëndësishëm në historinë e çlirimit dhe pavarësinë e vendit. Dhe sigurisht që brenda këtij fshati ka pasur dhe figura të cilat kanë dhënë një kontribut të çmuar. Nga gojdhëna e fshatit thuhet se ky fshat ka pasur rreth 350 banesa, por ndërkohë në vitin 2021 këto banesa pothuajse janë të braktisura. Popullsia e këtij fshati ka emigruar dhe pamja që ofrohet është e trishtë. Ne pikërisht ndodhemi në shtëpinë apo në banesë nesën e vjetër të një figure të rëndësishme e cila ka dhënë një kontribut të çmuar në luftën e Vlorës atë të vitit 1920 dhe bëhet fjalë për Salih Bedinin. Ky është vatani i tij i vjetër dhe pas shpinës time ndodhen mure të ndërtuara që në kohën që ai jetonte. Jo vetëm jeta e tij brenda kësaj banese, por edhe veprimtaria e tij luftarake ka zënë një vend të veçantë tek banorët të cilët e kujtojnë me nostalgji. Armeni është një fshat që ka marrë pjesë në të gjitha luftrat dhe kryengritjet për liri dhe pavarësi që ka bërë populli shqiptar. Armeni e gjen pjesëmarrjen me armë në dorë që në kryengritjen e Tanzimatit të verës së vitit 1847, që përfshiu gjithë Shqipërinë e Jugut. Por historikun e këtij fshati dhe veprimtarinë luftarake të Salih Bedinit do të nai rrëfej studiuesi dhe historiani Shpresim Kasaj, i cili mban dhe pozicionin si kryetari i shoqatës kulturore adhetare Armeni. Armeni është një fshat me histori të lashtë. Këtë e të regon kodra që kemi mbi fshat, quhet qytez. Jo më kod quhet qytez, sepse ka qenë një qytez ilire, e cila ka qenë bashkose me Apollonin e Fierit, me Byllysin, edhe me Olimpin e Mavrovës. Këtë nuk e them kod, po sepse aty janë gjetur monedha që lexojnë Apolloniatan, Olimpia, Bylis, të cilat i kemi ekspozuar dikur në muzeun e fshatit edhe në muzeun historik ka monedhat. Tani, aty lartë në kodër të qytezës, është një sheshë rreth 3 hektare dhe ka qenë dhe kështjell. Kjo kështjell ilire edhe ky vend banim kontrollon të rrugën midis Bylisit dhe Aulonës Antike. Dhe sot e kësaj dite, asaj rrugës që ngjitet lart për në qaf, i thon rruga e karvanit. Ruante karvanet e tregtarëve dhe të ushtrisë, domethënë, është mu në mes të rrugës Bylis Aulon. Ky qytet është prishur dhe ma merr mendja e ka prishur në vitin 168, konsulli romak Paul Emini, i cili prishi 70 qytete në Epir. I rënoi në themelet, mori 150.000 robër e i qoi në Rom. Që atëherë, ky vend banim nuk u ri bëmë, ka gur kalaje të rregullisur,
Por, me dokumenta arshivore, në dokumentin Halil Inaçik, një dokument i timareve turke që i regjistronin ata për arsye të tatimeve taksa që i hedhin popullatës vendit. Në këtë dokument, që është i vitit 1431, gjejmë emrin Armen Ho. Hor, i thonë vend banimit, Armen Hor. Dhe ky qyk Armen Hor, ose bishti Armenit, bishti Malit që ka prapë. Është një lagje fshatit tonë, ose një fshat veçan, me një 60-70 familje. Dhe janë regjistruar 26 hane, hane i thoshi shtëpive. Dhe në Mesarak, ose në Rëza, ku i thonë ata ky qyk Armen Hor, 13 familje. Pra, dokumenti parë arshivor është pikërisht regjistri turk i timareve. 1431. Këti dokumenti i referohen dhe fshatra tjerë të Lumit Vlorës për atë periudhë. Do më thënë, Armeni në atë kohë kishë 26 shtëpi. Dhe janë edhe emrat e krye familjarve edhe sa taksa duhet i paguon të Turqisë. Ky është dokumenti parë që fletë për Armeni. Është një fshat me histori, edhe fshat i madh, po edhe me burrat shkuar deri në 90-ën pa u prishur sistemi i mbarshëm monist. Armeni kish rreth 550 shtëpi. Ishte fshat shumë i madh. Natyrisht, si rezultat i emigracionit, u çpopullua, shumë familje kanë shkuar jashtë në vende të ndryshme të botës. Disa në Vlorë, disa në Tiranë. Dhe këtu kanë mbetur rreth 100-150-170 familje që banojnë. Jo që janë të regjistruar, se të regjistruar mund të jenë 350, po që banorët e saj janë jashtë, po figurojnë këtu si vend banim. Është çpopulluar natyrisht, po prapë ka ngelur fshat shumë i madh në krahasim me fshatra tjerë që janë rreth 50 familje. Kjo spjegohet edhe me këtë pozicionin geografik që ka Armeni, është i përsosur. Njëherë është shumë afër Vlorës. Do me thërë, në rrugë këmësore, hidhesh në lumë në Picar, edhe vetën Vlorë për 2 orë, me këmë. Kurse me makinë, së mbanë asë 1 orë, 25 minuta, po të regullet të rruga edhe 20 minuta bëhet. Kjo njërë shkak. Shkaku tjetër është se është fshatë që laget në 2 lumej, nga lumi i Vlorës ose Shushica dhe nga Vjosa, të cilët bashkohen në Mesarak të Armenit. Lumi që vjen andej me Vjosën bashkohen. Ishte viti 1919. Në lagjen Topana të Vlorës, ishte krijuar një komiteti fshet, që quhej dhe Komiteti i Vlorës, i cili përbëhej nga Osman Haxhiu, Hamza Isai, Spiro Jorgo Koleka dhe Alem Mehmeti. Mbledhja e parë dhe më e rëndësishme për gatitjeve për luftën e Vlorës ishte ajo e Armenit, e cila u organizua 1 muaj pas Kongresit të Lushnjës, më 23-24 shkurt të vitit 1920. Në këtë mbledhje morën pjesë 70 përfaqësues të shquar nga Vlora dhe fshatrat e saj. Ky fshat është një fshat me histori të madhe. Kanë nxjerr burrat shquar në çdo periudhë të historisë. Për shembull, në kryengritjet e Tanzimatit, në vitin 1846, gjejmë një figurë të madhe, Sadik Armeni Qataj, që ka marrë pjesë në kuvendin e Labris të rrapi me Saplikut, ku mlodhen përfaqësues nga Delvina, Vlora, edhe në atë 2 mallakastrat. Dhe i dërgon një letër mbretit Toton, që të dërgon të ndima kundër Turqisë. Natyrisht, ai ju tha që i kam bosh arkat e tjera, po e arshivoj atë letër dhe e botoj një arvanitas ku është dhe firma e Sadik Armenit. Dhe Sadik Armeni pase që u dheqës i qetës fshatit me 20 armenas. Ndër emrat e njohur ishin dhe ata të Armenit, si që ishte Osman Haxhiu, Salih Bedini, Ramadan Armeni dhe shumë patriot të tjerë. Armeni dha një kontribut të madh në luftën e 1920-s, dhe kjo mbledhje e këtyre 70 burrave pati një rëndësi të madhe, pasi aty u hodh për herë të parë
ideja e luftës së Vlorës, vendimi përfundimtar i së cilës u mor në kuvendin e Barçallas, më 29 maj të vitit 1920. Por edhe në shpallin e pavarësis, krah Ismail Qemali, si bashkëpunëtor të mirë, ishin dhe tre figura të Armenit, Osman Haxhiu, Refat Aliu dhe Sali Bedini. Sali Bedini ishte një patriot i madh, i cili e nisi karrierën e tij që në mosh fare të re. Si antar i klubit Laboria të vitit 1908, sillte dhe shpërndante libra shqip në fshatin e tij të Armenit dhe në krahinën e komunës së Treblovës. Sali Bedini i mëson të fshehtazi shqipen bashkëfshatarve. Pikërisht është kjo arsyeja që shkolla e Armenit me rastin e 25 vjetorit të pavarësisë në vitin 1937 u emërtua me emrin e Sali Bedinit. Në lëvizjet për pavarësi, ky fshat përsëri ka nxjerrë burra të shkuar. Ndër këta mund të përmendim Osman Haxhiu, Sali Bedini, Refat Ali Kasaj, kontribuan për pavarësinë e vendit. Edhe më vonë gjatë luftës nasionale shqiptare, ky fshat nxori 100 partizan kundër bishës nazifashiste, partizanë dhe partizane, dhe ka 25 dëshmorë të radhitur në lapidarin e fshatit që na nderojnë dhe këta. Figurat shkuara të kësaj lufte mund të përmendin Veledin Kollozin, që arriti zëvendës komandant i batalionit territorial dhe delegat në kongres në e përmetit që i ke një kongres i rëndësishëm për atë kohë. Dhe më thënë, Sinan Mazja, zëvendës komandant batalioni në brigatën e 5 sulmuse, Sali Bedini. Nga burrat më të shquar të Armenit janë Osman Haxhiu dhe Sali Bedini, të cilët të janë nderuar me shumë dekorata nderi qytetit Vlorëse, nderi Labërisë, nderi Qarkut Vlore, deri tek presidenti që i ka bërë të dy këto figura nderi Komit, presidenti Bujar Mishani, me një dekret veçantë. Tani, cili është kontributi i Sali Bedinit? E ka aktivitetin e madh në shoqatën Labëria të vitit 1908, klubi Labëria. Ishtë një klub, si që edhe edini dhe ju, kulturor, gjoja, po ishtë klub patriotik që përhapte arsimin Shqip të Naimit, abetarët e Naimit, poezit e Naimit, të komitetit Stambolit i përhapnin fshetas, se Turkit i arrestonin, së lejonin, gjën Shqipe e kupton, ishtë nga antarët më aktiv për zonën komunën e Treblovës, se andej administrosh kjo komunë në atë kohë, e kupton dhe brithe me kalin e ti, me shal, në përfshatra, fshetas shpërndante abetare. Ishë antar aktiv i klubit Labëria. Sali Bedini ishte antar i Komitetit Mbrojtja Kombëtare dhe komandanti prapavijës. Armeni ngriti qetën e ti luftarake me 80 burra, që luftuan me trimëri dhe dha dy dëshmor. Osman Haxhiu, në bashkëpunim me patriotë të tjerë, si Hamza Isai, Jani Minga e shumë të tjerë, organizuan në muajin tetor të vitit 1919 një takim në shtëpinë e Abaz Mezinit, nga ku morën vendime të rëndësishme. Ajo që është e rëndësishme për fshatin Armenit dhe banorët e këtij fshati është edhe data 23 dhe 24 shkurt të vitit 1920, ku rreth 70 burra për dy ditë rresht bën një mbledhje e cila hodhi themelet e luftës së Vlorës, pikërisht 3 muaj para se të zhvillohej dhe të formohej Komiteti i Mbrojtjes Kombëtare. Por në 29 nëntor të 1919, ky komitet i fshet u mblodh në shtëpinë Osman Haxhiut në lagjen Topana. Aty u vendos të përgatisnin flamuj kombëtar për demonstruesit, dhe në balkonet e shtëpive apo dhe dyerve të dyqaneve të mos ngrihej asnjë flamur italian. U mblodh një komision ku do t'i paraqitej Piacentinit programi i festimeve të 28 nëntorit, ku brenda këtij komisioni personazh kryesor ishte Osman Haxhiu dhe Sali Bedini, pasi vet Piacentini ishte lëshuar një urdhër ku populli shqiptar të kremtonte këtë ditë në ambiente të mbyllura. Mirë po, patriotët shqiptar, si Sali Bedini, nuk ju trëmbej syri lehtë, prandaj planifikuan që festimet i bënin tek xhamia e tabakëve me brohoritje. Sali Bedini
mbante flamurin e madh kombëtar. Karabinieria, me në krye majorin Borno, që kërkojnë ndalimin e demonstruesve. Këtu, nisi përleshja e Sali Bedinit me majorin, e vuri poshtë dhe filloi të godiste. Por 15 prej karabinierve ju vërsulën dhe ja hoqën duart Sali Bedinit. U krijoi një komitet i fshehtë, i cili i dërgoi Piacentinit bile osmanazhi me Sali Bedinin, edhe patriotier i shkuan general Piacentinit se i 7 vjetorit 12-19. Erdhi 28 ndori 12-ës dhe blonjatët, patriotët blonjatë, donin ta festonin me flamure në prrugë. Dhe i dërgoni një shkres ku i kërkonin leje. Ai u dërgoi përgjigje që jo, do ta festoni vetëm në ambientet të mbyllura. Dhe asnjë flamur në për balkon andaj këtej. Dhe u dha xhabinë e tabakëve që është tetusia që ka qenë në monizm aty, para sheshit të bashkisë, domthonë ka qenë xhamia e tabakëve, dhe vendosën ta bëjnë mbledhjen të mbyllur në xhamin e tabakëve. Por ndërkohë përgatitën që në orën 11 kur të mbaronte mbledhja, në çdo rrugë e qytetit, ca që nga spitali, ca nga Karabashi, ca nga Poçeria andej, ca që poshtë nga Sazani, të vinin patriotët me flamuj të vegjël dorë duke vënë përpara nxënës të shkollës. Mirë po ki pikasur Piacentinit dhe sheshin para bashkisë e kish rreshtuar, radhitur 600 karabinier me topa fushor dhe me kavalerin në rrugën e Karabashit që del për të spitali, një rrugë dytësore. Natyrisht këta mbledhjen e bën brenda xhamisë dhe pastaj në orën 11 duelën për jashtë kur po vinin në të gjithë rrugët patriotët shqiptar dhe Sali Bedini mbante flamurin kombëtar në dorë. Majori Borno i këtyre trupave italiane, karabinierisë italiane, u hodh dhe i tha, jo, s'do dilni jashtë me flamur, u kemi thënë. Dhe ju hodh për t'ja rëmbyrë nga duart Sali Bedini flamurin e ta qirët e ta vinte poshtë. Ndërko, Sali Bedini, që ishë një burë shumë i bërshëm e i fuqishëm, e vuri poshtë majorin italian, Borno, dhe filloi ta qillonte me grushte dhe me shkelme. Faik Gjaferi, një pjesëmarrës që ishte nxënës shkolle, në kujtimet e tij, lufta e Vlorës, thotë kështu: ju hodhën një 15 karabinier që mezi ja shqetin majorin e tyre na duart, se filloi ta qillonte pa armë, pa gjë. Ata të armatos. Banorët e fshatit të Armenit kujtojnë me nostalgji veprimtarinë dhe emrin e Sali Bedinit. Ata na rrëfyen se banesa në të cilën ai ka jetuar ka qenë një shtëpi e ndërtuar prej dy katesh me mure guri, që sot ndodhet vetëm një rikat, por ky kat është ruajtur nga pasardhësit e Sali Bedinit, të cilët jetojnë brenda kësaj banese. Por trimërinë dhe krenarinë e gjyshit e mbajnë në kujtime edhe pasardhësit dhe banorët e fshatit. Klevi Sebedinaj është nipi i tij, i cili na shoqëroi në këtë udhtim dhe rrëfeu kujtimet e vetme për gjyshin. Por ai na pohoi se gjyshi i tij, Sali Bedini, është dekoruar nga presidenti i Republikës Bujar Nishani nderi i kombit me dekretin numër 9152 datë 2/7/2015. Falenderoj për të nisëm. Unë jam stërnipi Sali Bedinit. Në krahun tonë është objekti i cili ka jetuar Sali Bedini, tash më ka ndryshuar sepse vitet bindë vetën. Më ndërtuar me gur, kuptohet shtëpia ka qenë dy kaqe, do ua tregojmë edhe me foto, kuptohet, po me foto të vjetra që ne disponojmë. Urojmë që këto nisma të jenë nga çdo person dhe nga çdo familjar për njerëz të shjuar që kanë dhënë kontributin e tyre për Adeon. Stërgjyshi jon ka qenë plus adetar dhe luftëtar i cili është dekoruar dhe nga instancat shtetërore për veprimtarinë e tij, po ka qenë dhe shumë arsim dashës për të paktën për brezat dhe për popullin në krainën tonë. Burrat e shquar të Armenit dhe gjurmët e tyre patriotike i gjejmë që herët, rreth 170 vite më parë.
prandaj nuk kishte si t'ishte ndryshe ky fshat, edhe në vitet e mëvonshme, me figura si ajo e Sali Bedinit edhe Osman Haxhiut. Neve armena si ngelim borxhëllit e juaj. Jo sepse aje meriton, po sepse interesimi juaj bën atë që aje të popularizohet. Jo se ka ngelur, po aman, akoma më shumë duhet folu për ta. Ta njojin brezat e një. Ta njojin brezat që janë këtu, që vinë këtu dhe ata ma mërmëndje se e duon këtë patriot, sepse ka bërë gjera të mira për... Se lufta e Vlorës, ashtu si qëta dhe profesori, ka për masa komtare, nuk është për luftë lokale. A i ka qenë njëri edhe për fshatin, për mikun, dhe pse jo për shtetin. Në shkrimet e ti, patrioti nga Kanina, Beqir Velo, thotë, mbaj mend që italianët na qëllonin me kondakët e dy feqeve, ndërsa ne i qëlloni me grushta, me shkelma e me drut e flamujve që mbanim në dorë. Në përleshje e sipër, unë dhe Sali Bedini u plagosëm rënd. Shokët na morën dhe na çuan në shtëpinë e Hamzaj Said, ku qëndruam më shumë se 2 muaj të sëmur. U zgjodhën tharë në 12-ën e komitetit që drejtonte luftën e Vlorës. Burrat më të shkuar, më me autoritet që i mirë të populli prapa. Ish antar i komitetit mbrojtjes kombëtare dhe komandant për prapavin. Pse kjo të luftë kombëtare? Kryesisht peshën e majtën Vlora dhe Tepelena, po erdhën dhe dy qeta nga Mallakastra, një qeta nga Skrapari, aty dhe nga Tirana e nga Gjirokastra, vinin ndima nga Gjafer Bej Ypi, që ish prefekt i Beratit, misre, ushqime, arme që hidhshin në gjemi këtu të Vjosës, edhe ky merresh me ushqimin se do një të anin luftarë të ishin në front, me ushqimin, me armët që vinin, ishte komandanti i prapavis. Pra, ishte një figurë mjaft e shquar patriotike, që me shumëllin e vetë, a i frimëzon ne pasarësit, brezat që duhet vinë, ta marrin si shembull patriotizmin e ti në të mirë të atë dheut. Po duhet të jeni qendër të vëmendjes dhe në librat e historisë të shkollave, të paktën të gimnazit, sepse janë shembull frymëzimi për brezat e rinj në të mirë të atë dheut. Por Sali Bedini ishte pjesë e rëndësishme e kuvendit të Barçallas, nga ku vendos lufta e Vlorës. Dhe u vendos komiteti që do të drejton të këtë luft. A i ishte antar i këti komiteti, i cili luftoj dhe drejtoj me zotësi dhe trimëri. Në fshatin Mesaplik, ndodhet dhe obelisku i 12 personajëve më të rëndësishme në historinë kombëtare, nër të cilët spikat dhe busi i Sali Bedinit. Ashtu, si në të vërtetën e shkuar, që hodhi temelet e një të vërtetë të sotme. Prije si të gjithve që ndron a i, burri, me fizikun e gjatë dhe mjekrën e bardhë, Ismail Qemali. Metra mbi nivelin e detit.